Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetimet për ish oficerin antidrogës Sokol Cenameti, duke i kërkuar gjykatës kalimin e çështjes për gjykim për veprën penale të korrupsionit pasiv të gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të sistemit të drejtësisë. Pjesë dosës janë edhe shtetasi Terion e Flatin Kuzari, të akuzuar për të njëjtën veprë penale. Spak thotë se më datë 10 i 10 i 2022 të pandeurit Flatin dhe Erion Kuzari Në bashkëpunim me njëri-tjetrin kanë dhënë shumën prej 235000 lekëve oficerit në këmbim të lënjes së lirë të shtetasit Erion Kuzari, ky fundi ishte arrestuar nga autoritetet për posedimin e një sasi lënde narkotike, dyshuar si kokain, vetëm një ditë përpara ofertës ofruar nga oficerit Senameti. Ky fundi duke shfrytzuar funksionin e tij me rol në procedurën e shoqërimit të një personi të dyshuar dhe të kapur me lëndë narkotike dhe duke qenë referues si veprës penale në prokurori ka abuzuar duke ushtruar presion se do të arreston të shteta si në rion kuzari nësa aj nuk do t'i e të shumën prej 2.000 erosh. A i thot s'pak ka kërkuar që kjo shumë t'i dërzoj brënda ditës duke vendosur edhe orar. Cenameti është takuar me babajnë e rionit shteta flatin kuzari, i cili në kushtet të vështira ekonomike i kishtë siguruar shumën duke i marë hua tek një i një ori ti dhe duke i adhën oficerit të policis gjysore në afërsi të dretoris vendore të policis së tiranës.